Ermiona Legbello ka reaguar sërish pas përjashtimit të saj nga Big Brother VIP mëngjesin e sotëm. Ish misi me antë një postimi tjetër në Instagram ka falenderuar të gjithë ata që ja bën më të bukur e të lehtë që ndrymjen e saj në shtëpi. Legbello I kërkoj ndjesë dhe adhuruesve të saj për shkak se doli nga Big Brother VIP, duke u shprehur që nuk mund të qëndronte më me hjenat. Si pas Ermionës, në këtë grup nuk bënin pjesë vetëm Luizi, Kristi dhe Kesi, ndërsa pjesa tjetër përfshirë dhe Kiarën, e cilësoj një hien. Falenderoj të gjithë ju me zemër që më mbështetët gjatë qëndrimit tim në shtëpinë e Big Brother VIP 2. Një falenderim I veçantë I shkon Luizit që më ndenjë një afër me për kraun në këtë rrugtim. Luizi u mundua gjatë gjithë natës të më ndalonte për të mos dalë nga shtëpia, por ishte e pamundur qëndrimin atë shtëpi të rrethuar me hiena, duke përjashtuar Kristin dhe Kesin që edhe ata I dua fort. Më vjen keq që nuk ju aplocova dëshirën për qëndruar deri në fund, por duke qenë vërtet, nuk mund të duroja hipokrizit, falsitetin kineman dhe teatrin e kukllave dy lekshe. Sot ma keni mbushur shpirtin me shumë dashuri. Ju dua shumë, aman se vdiqem. Shkruhet në postimin e plotë Ermionës.